Și poți să ne rogăm să iei să bașcăm ăștia trei testare de timp în vii îmi simi mea studii mea ne gjuhës Gjermane. Jemi të animë në nivelin A1-2 në nëntemën e titë nëntë vii îmi simi në saj. Dhe mishë të t'ju përshëndesim i se vini sërish në sërin tuaj të re. Willkommen zurück zu Ihren neuen Serie. Kaluar pa humbur kohë tek vimësia e kësaj nënteme. Nënteme se nënta mund të punoni nëse para dite jemi me mësimin e tetë puna dhe profesioni. Radhështë kjo fjali ja, nein, frage. Shikojmë pra, është pikërisht ajo fjali e cila e tipit të dytë, le të themi një prej dy tipeve klasifikimit të fjalive pyetëse në gjuhën gjermane. Pra, është fjali e cila fillon me kallëzuesin, pastaj vjen kryefjala. Më konkretisht fillon me foljen e zgjedhueshme. Kjo është akoma më e qartë që të thuhet, sepse në rastin e folje të përbëra, si kurse folja gjysme, ndimse që vjen me një folje ndjekse, do të pozicionohet në pozicion e parë vetëm folja zgjedhueshme, ndërsa folja ndjekse do të mbetet në fundin e fjalisë. Pra, do të vi fillimisht folja zgjedhueshme, më pas do të vi e njerë pas saj, do të vi kryefjale. Pra, do të këmbejnë vëndet, dhe gjymtyrët e tjere do të mbeten si që kanë qenë në fjalin dëftore, në fund do të vendoset një pikë pyetje. Dhe kështu kemi përftuar një fjali ja, nein, frage. Në rastin e fjalë, können Sie mir helfen? E thënë, folja können, do të zgjedhohet për emrin e mirësjelljes zi, një, si kurse për zi, ata, ato, pra të vetës e tretë numri shumës, në këtë rast jemi në kryshkohën e tashme. Dhe do të përkthehet në gjuhën shqipe ngurcuar mund. Dhe folja ndjekse e foljes können do të përkthehet në gjuhën shqipe në mënyrën lidhore. Në rastin fjalë können, zimi e helfen, mund të më ndihmoni ju mua. Shikojmë pra folja helfen, kujdes, kemi thënë që do të marrë kundrinor të shdrejt. Pra, objektin i cilin do të bjerë veprimi saj do të bëhet në rastin dhanore. Dhe këtu jemi me për emrin vetor, ich, i cilin në rastin dhanore bëhet mir. Ich bëhet në rastin dhanore mir. Pra, edhe njëherë, pra, një nga përkthimet e mundshme mund të jetë, mund të më ndihmoni, ju, mua. Por ne e dim që në Shqip nuk është nevoja të sillim ju, pra ne mund të themi thjesht mund të më ndihmoni, madje edhe mua, nuk është nevojshme nëse themi të më. Mëja këtu e zëvëndëson. Por, për të spikatur të themi edhe praninë zi dhe mje, mund të jetë kjo fjali e tipit mund të më ndihmoni, ju, mua. Për të vijuar në kërkesën, renditni pjesët e fjalisë. A jemi konkretisht me një ushtrim që synon të testoj, të provoj. Një ori tonë sa i përket të strukturës, strukturimit të fjalisë, pra njojës së vendeve përkatëse të gjymtyrëve të fjalisë në rastin e fjalë. Pojmë pra kemi një fjali që mbaron me pyetje, a kur kemi këtu tek e klerën. Pra i bia automatikisht që vëndin e parë të të zërë, folja e zgjedhueshme, kënë nëzimi, bitë. Dhe realisht e klerën duke qenë se ka pikë pyetje, me njëherë kuptohë që kjo do tjetë në fundin e fjalisë. Por e kuptohëm gjithashtu edhe për shkakun tjetër, pra për shumë i rëndësishëm. Se është folja ndjekse e foljes kënën dhe kemi thënë folja ndjekse e folja gjusë në ndimë se shkon në fundin e fjalisë. Dhe pastaj, këtu është pozicioni për kundrinore, den plan, një kundrinore drejt në rasën kalzore, në trajt në shquar, me një në shquar, den e mërë i gjinis mashkullore. Dhe në këtë rasë do tjetë struktura fjalisë, kënë nëzimi e bitë, den plan e klerën, të rishë kënën, zi, mundeni, ju, pra thuhet për efekt të themi spikatjes jus, në gjimani ishë përndushë në themi thjesht mund, kjo është e sakta, mund, e klerën, të sqaroni, dhe duke qenë se kemi mirë këtu edhe folja e klerën, qikojmë pra, do të marrë kundrinor të shdrejt, munden, mund, të më sqaroni, të më sqaroni, mund të shtojmë edhe mua, mund të më sqaroni mua, por mjaftonë edhe nëse themi mund të më sqaroni, i të ju lutëm, den plan, planin, po këtu ndër të tjera, pra plan mund bëhet fjale edhe për në trajtën e orarit, pra plani, le të themi plani i orarit punës.
Pra, kjo është struktura sa i përket fjalisë së parë. Kalojmë tek fjalia e radhës. Sërish shikojmë pra është helfen me pikpyetje, pra jemi realisht po të shikojmë gjitha këto fjali janë fjali pyetëse janë në fragën, pra që do të fillojnë me kalëzuesin. Atëherë automatikisht edhe këtu do të vijë zgjedhimi i foljes kënën për emrin vetor ir, në të rast kryë fjalën ir, kënd ir, dhe pastaj do të vi indje kyshe dhe së fundi do të vi edhe folja ndjekse helfen dhe do tjetë këtu kuptimi kësaj fjalie kënd ir mund ju helfen të ndihmoni indje kyshe në kuzhinë mund dhe në fakt mund edhe ta lëmë në heshtje krye fjalën në këtë rast mund të themi thjesht mund të ndihmoni në kuzhinë, kurse në gjermanisht e sjellim pra krye fjalën ihr në këtë rast. Kurse në shqip pra është t-ja që vjen para mund të ndihmoni dhe është edhe zgjedhimi ndihmoni që të themi janë në vetvete një lloj mbuluesi i krye fjalës. Pra nuk është patjetër në gjuhën shqipe të themi mund ju të ndihmoni në kuzhinë, por mund të themi thjesht mund të ndihmoni në kuzhinë, sepse nuk mund të bëhet për shtjellimin në këtë rast i sigurisht faktit se për kë bëhet fjalë. Pra, automatikisht kuptohet që bëhet fjalë për emrin ju të vetës së dytë të numrit shumës. Thjesht për shtjellim mund të jetë nëse do të jetë ju e mirësjelljes apo do të jetë ju e shumësit thjesht apo shumësit normal. Por kjo do të dalohet nga konteksti. Të kaluar tek fjalia tjetër, sërish pra jemi me një fjali ja në frage, pra vendi i parë është për foljen e zgjedhshme, kanc, du, ndërka shikojmë se si do të zgjedhohet, ka çrregullim folja kënën për zgjedhimin e saj në këtë vet, në vetën e dytë, numri 1 i skuadrës tashme, pra për emrin vetor du. Pra, ka humbur ën dhe është ndërruar në a. Dhe realisht e ka marrë mbaresën st. Kanc du dhe më pas shikojmë këtu. Automatikisht nuk kemi asnjë përshtyllim anfangen nga vetë fakti që ka pikë çuditëse por edhe sepse është folja ndjekse e foljes kënën, nuk është vendi i saj pas du, por vendi pas du është për am montag. Kanc du am montag um 12 Uhr anfangen. Dhe këtu na është palosur gjithashtu edhe një fakt i rëndësishëm, që kur kemi dy plotës pra rrethanor, rrethanori kem am montag përbën rrethanorin e kohës përsa i përket ditës dhe um 12 Uhr përbën rrethanorin e kohës përsa i përket orës. Pra do të ketë prioritet vendosje, do të vendoset së pari në këtë rast me dy plotës, do të vendoset dita dhe pastaj ora. Realisht mund të ketë tolerancë, por kjo është trajta që domethënë e kemi edhe në këtë rast pra të paraqitur në këtë fjali. Pra, kanst du am Montag um 12 Uhr anfangen? Sërish ne do ta përkthejmë foljen në kënën mund dhe du mund ta themi mund. Është më mirë që në shqip ta sjellim më një herë pas foljes gjysmëndimse, foljen kryesore, mund të fillosh ti am Montag. Am Montag mund ta përkthejmë ose të hënën pa am përpara fare, pra jo nuk mund të themi në të hënën, por mund ta përkthejmë direkt të hënën, ose nëse do t'i vendosim para fjalën në, do të themi në ditën e hënë, um 12 Uhr në orën 12. Por ne mund të bëjmë edhe pa du pra në përkthim, mund të themi thjesht mund të fillosh në ditën e hënë në 12, pra në shqip nën kuptohet edhe nëse thuhet pa praninë e krye fjalës kjo pyetje. Mund të fillosh të hënën në orën 12. Për të vijuar me fjalinë e fundit, sërish kemi për emrin du si krye fjalë dhe do të zgjedhohet folja kënë në këtë rast, sërish të çrregullt kanc du bitte. Dhe më pas shikojmë që nuk ka vend për përshtjellim sepse tu realisht në është sjellur një etiketë të vetme edhe folja fundore.
Prandaj do të sjellim një herë di tishë në këtë rast, pra kanë stubit di tishë do të vi kontrinori, fillimisht dhe pastaj zauba, mahën, pastaj do të vi ndaj folja, dhe pastaj do të vi folja mahën, po kanë ndjekë se e folja të gjysmë ndimë se kanë. Pra, në këtë rast shikojmë se kemi një lloj rregulli që do të vi fillimisht ndaj folja dhe pastaj fillimisht do të vi kontrinori drejt. Folja mahën me kundërnor të drejtë, veprimi i saj ka rënë mbi emrin Tishë, Tishë. Dhe e ka bërë atë një emër, shikojmë pra i numrit shumës, Dea Tish, di Tishë. Ka bërë atë në rasën kallëzore, në trajtën e shquar në emrat e numrit shumës, në rasën kallëzore, në trajtën e shquar marrin nyjen di, dhe në fakt kjo nyje është edhe për emrorin. A kjo është radhitja, zabë, pastër, nëse do ta përkthejmë fjalë për fjalë, mund të bësh ti të lutëm tavolinën të pastër. Por ne do ta përkthejmë në shqip, mund ta pastrosh tavolinën të lutëm. Dhe është momenti të shikojmë për rezultatin das ergebnis. Dhe realisht kjo është edhe renditja sakte e këtyre gjymtyrëve të fjalisë. Kjo ushtrim që për së vërtetë është nga ushtrimet e lehta, domethënë sepse është ka më së një element që na ndihmon në për të mos u përshtyluar për ta vendosur çdo gjymtyrë në vendin e saj. Kalojmë tek ushtrimi i radhës. Sërish është e njëjta fjali në për radhë. Kjo nëzimi helfen mund të më ndihmoni. Qëfar dhe gjoni, thot, klikoni, shkaj vëtë zi, indhe zi form, baj shpil, thot, shkruani, shkaj vëtë zi, pra mund të themi shkruani ju, por realisht në Shqipë mjafton të themi vetëm shkruani, indhe zi form, shkruani në formën zi, pra që pëshar është zi form në formën e mirësjelljes, pra do t'i drejtohemi tjetër në mënyrë të mirësjellshme, apo zyrtare. Bajshpil, do të bëjmë kanës të mi helfen, do të akthejmë në trajtën e mirësjeljes. Thjesht do të ndryshoj, pojmë pra zgjedhim i foljes kënen, dhe do të ndryshoj edhe në këtë rast, pra krye fjala nga du, do të bëhet zi. Atëherë, fjalia e parë, kanës du, pra morgën form, i tak a, bajtën, shdo gjithë do të mbetet e pa ndryshueshme, përveç se foljes, zgjedhueshme dhe kryefjales. Pra do të themi können, do të themi können Sie morgen vormittag arbeiten. Pra këto do të jetë thjesht do të ndryshoj për ta shndërruar fjalin e parë, që është një fjali e formatit jo zyrtar apo e trajtës jo zyrtare, pra familjare, për ta shndërruar atë në trajtë familjare, zyrtare. Thjesht do të ndryshojmë kryefjalën zi dhe automatikisht do të ndryshoj edhe folja e zgjedhueshme për zi, pra do të jetë kënen. Pra në këtë rast do të jetë kënen zi morgen vormittag arbeiten, kuptimi është mund të punoni nesër paradite. Kurse e para ishte mund të punosh, mund të punosh, pra në trajtën në emirësjeljes nesë para dite. Përëm të këfjallia radhës, kanës du den fejlë bitë korrigjirën, mund të korrigjosh të lutëm gabimin, dhe do të jetë trajtën emirësjeljes kënën zi, kujde zi, do të shkruat gjithmonë më të madhe, den fejlë bitë korrigjirën, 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 do të themi gë, pra në të rrasë korrigjirën, pra kjo do t'jetë trajta. Dhe në fjallin tjetër kërkohet anasjelta, ose le temi në vijimin e këti ushtërime kërkohet anasjelta, shkajbën zi, ndë du form, do t'a shkruan e thot fjallin që vjen më poshtë në formën du, që do t'thot në trajten e familjare, në trajten një zyrtare, dhe ka dhe një shembul baj shpil, për shembul, kënën zi bitë di tishë dekën, mundeni ju, ju lutëm, ta mbuloni tavolinë, do të temi në Shqipë, do shtë akoma më përshtatën, në mi përshtatën do të ishte, a mund t'i vendosni mbulesër tavolinës,
Dhe formati jo zyrtar do të jetë kanë du. Mundesh, mund ti. Pra, mund ju, mund të mbuloni ju. Ju lutem tavolinën, kurse këtu do të jetë mund të mbulosh ti. Të lutem tavolinën. Pra le thamë në Shqipë realisht nuk është le të themi fort nuk tingëllon fort mirë që të cilët për emri mund të mbuloni ju. Mund të mbuloni mjafton dhe mund të mbulosh ti. Mjafton mund të mbulosh. Dhe kalojmë tek konkretisht ajo çfarë kërkohet tek shndërrimi i trajtës së mirësjelljes në një trajtë familjare. Atëherë kënë nxi do të themi kannst du dhe pjesa tjetër e fjalës mbetet po ajo un 11 uhr anfangen dhe do të vi pastaj në fund pikë pyetja pra do të bëhet nga trajta mund të filloni në orën 11 do të bëhet mund të fillosh në orën 11 pra nga trajta e mirësjelljes apo zyrtare do shndërrohet në trajtë jo zyrtare apo familjare dhe edhe për Po është vlerë njëta, pra do të themi për fjalin kënën zi bitë den plan e klerën mund të shpjegoni ju lutem planin do të shndërohet në kanës kanës, kujdes kanës do të shkruat pra në dy në ashtu si kurse është edhe tema e kësaj folje, por vetëm se si që kemi thënë në njëjës, tre vetat e njësit do të Tërsohet pra zanorja e temës nga E dhe A. Kannst du bitte den Plan erklären? Pra, kështu do të shndërohet në trajtën e në trajtën në zyrtare, në trajtën familjare. Mund të sqarosh të lutem planin. Ose mund të sqarosh të lutem planin. Kurse sipër mund të sqaroni ju lutem planin. Pra kjo do të jetë përsa i përket i ushtrimi, një ushtrim që kërkon të prej nesh të kemi parasysh se si do të veprojmë për të kaluar nga forma e mirësjelljes tek forma familjare. Da se ngjepnis, rezulton që kjo është realisht përgjigje sakt, kjo që na e dha, për të kaluar tek ushtrimi fundit, në këtë ushtrim të fundit, kemi kryerat, i kërisht fjalin dëftore, fjalin e tjesht dëftore, ich habe eine Frage, fjali, dhe të themi që i ka tre gjyptyrët kryesore, ich është kryer fjale, të rrasë përfajtësot nga për emri vetori, vetës e parë nume njës, ich, une, folja haben, vjen në folja tjesht, përshqyrë me folja tjetër, me kuptimin e saj, bazë, kam, dhe folja haben e dim që merë kundrinor, të drejt, pra, Objektin me cilin bie veprimi i kësaj folje bëhet në rasën kallëzore. Dhe ja ku kemi realisht të kundrinor të drejtë, është një emër i gjinis femërore që në rasën kallëzore në trajnë në pashquar merë pikërisht në njëjën në pashquar ajnë. Në fakt është e njëta edhe për emërore. Pra edhe në rasën emërore një emër i gjinis femërore në trajtë të pashquar do të marë njëjën ajnë. Gjithmonë në numër njëjës. Për të kaluar, tek ajo që farë në kërkon kjo ushtrim, në kërkon se që farë për shtatët, konkretisht kemi disa kali, dialogje, dhe në to kemi në të ndet bosh, kemi dy alternativa, ose zgjedhimin për katës, apo së ndryshe foljen, kënen, ose foljen, mysën në zgjedhimin për katës, por ne do t'jemi ata që do të vendosim, se cila për tyre, ka vënd në vëndin bosh. Atëherë, fillimisht, lënë dialogu, hië ist të dienstplan për nächste woche. Pra, hië këtu ist të dienstplan. Êshtë plan i shërbimit, dhe të temin në daqë mund të uash edhe orari punës, për nächste woche për javën tjetër, ose e arshme, por tjetër është në regull të përkthehet nëjste me tjetër. Dhe shikojmë këtu se si dienst plan ka ardhur, ndo më të cënë në pikërisht në emërore, pra ndaj
Hjemmeregjeringen som er skolåret, regjeringen og en sår, de har plan, diktående regjeringen er kritikk til hjemmeret for bør. Men de, du kan kjenne rasen om rådet, nå treiter den 20 år, nummer nyhets, tot mar nyen, for katse det. Je ist det din plan. Konkretisht është kry fjallet në këtë rast, të fjallit dëftore, vëndin e pare ka zënë zëndaj folje, dhe edhim që kur vëndin e pare zëndaj folje, Për fjalla vjen më njëherë pas foljes zgjedhushme apo foljes së thjeshtë. Dhe e shikojmë këtu, kemi folur në fakt në trajtesat tona për këtë parafjalë, parafjalën fyë, është një parafjalë cila do ta bëj, është parafjalë e rasës kallëzore, do ta bëj emrin që vjen pas saj të rasës kallëzore dhe kjo ka ndodhur me emrin Vohë. Vohë është një emër i gjinisë femërore. Në rasën kallëzore shikojmë që pikërisht do të lakohet Në ishtë të këtu, do të lakohet në trajtën mbi emri dhe dim që përsa i përket emrave të gjinisë femërore në kërisht numri njëjës tu konsiderohet si kurse mbi emrat e trajtës e pashquar në fakt në ishtë do të zgjidhohet në këtë raspra duke në fakt do të lecemi lakohet Më thëmë pra, zgjedhim blend për folje, për gjymëtyrët emërore, kurse mbi emrat për emrat dhe numërore, blend lakohet. Lakohet duke marrë trajta grund formë saj, kërishtë zanorën e në trajten e pashquar, për një emër të gjinis emërore, në numër njëjës në rasën kalzore. Dhe në fakt kjo do të vlente si lakim për nest edhe nëse vohë do të ishte në rasën emërore. Dhe përgjigja është dankë, pra këtu është orari punës për javën tjetër. Dhe përgjigja dankë, faleminderit. Dhe vion dialogu, Carlos ich habe eine Frage. Carlos un kam një pyetje. Ja, ku është njëtë si kurse tek kryerava, është njëta fjali. Cila është pyetja, është vëndi bosh do tjetë kan ish apo mus ish. Duhet qojmë të gvim i fjalis për të vendosur. Pra, për shembul, mus ish morgen, shon, para orës kemi thënë do të vendoset am, apo do të vendoset um, do të vendoset në fakt um, para orës. Kujdes, para orës do të vendoset para fjala um, se para fjala am do të vendoset para ditës e javës. Atëherë, mus ish morgen, Schon um 16 Uhr gehen. Jo, realisht, këtu nuk shkon me gehen, pra, sepse është për të iku, nuk është për të punuar. Andaj, këtu do tjetë më në regull kan, pra, mund e lejimit, le themi, ose e mundësis. Atëhere, kjo do tjetë, mendojmë më saktë, kan ish morgen, mund, kan gehen, do të mund të shkoj unë nesër, Shon, 16 uhe nga ora 16, pra nga ora 4. Dhe pas taj përgjigja, vim si ja, Zot kry, ka që herët, nein, tut mi lajt, jo, më vjen keq, du hast, dhe këtu kemi pas taj, orën për para, qëfar do të përdojmë këtu bis, do të përdojmë, apo fyë, dhe realishtu në këtë rast, do tjetë bis, deri, Deri, pra, du hast bis 16 ohe dinst. Ti ke, dinst do të thotë të shërbim ose punë, deri në 17.00 bis 17 ohe. Tali shikojmë në Shqipë në themi deri në, përdorim edhe para fjallën në, ama në gjimanisht mjafton vetëm bis, nëse do na dua që të përdorim edhe fon nga, të themi bis. Kose në Shqipë përdorim deri në Akturalisht bis do të apëkthejmë deri në Ti ke deri në orën 17 Pra 5 pas dite dinst shërbim apo punë Vi haben morgen viel Dhe këtu do të vi tun apo zu tun Dhe realisht tu do të vi zu tun për të bërë A do të vi pjesës a Zu që kur vjen me një folje dhe paska jores Po thënë vjen me kuptimin pjesës atë cu një homonim që ka kuptimin ka më të ndryshmet, tu do të vi në kuptimin e pjesës për të,
atë paskajos për të bërë. Ne kemi nesër shumë për të bërë, pra nuk mund të t'ja blej një orë më parë. Dhe vion më të t'ja bë mein Sohn, dhe këtu kemi këto mundësi hat, krank apo ist krank. Dhe realisht do të themi ist krank. Që thuhet, nuk thuhet ka sëmur, por është sëmur, dhe në gjuhën shqipe përdorim me është këtu. Por djali im është sëmur, dhe më pas vije, dhe kemi këto mundësi këmën, apo mysën. Nëse do të themi vije këmën, ne mund um aqës, um aqës, për të doktori. Fakt mund, tu nënkuptohet, kemi thënë që në rastet kur nënkuptohet folja ndjekse, pra të shkojmë, është ne mund të shkojmë, atëherë nuk ka nevojë ta sillim fare foljen ndjekse. Por mund të ishte fjalia e gjatë, vije këmën zum aqës, gehen. Shkojmë këtu, pa kur flasim për të shkuar diku, do të përdorim pikërisht parafjalën zu. Dhe në rastin e fjalë është konkretisht është një parafjalë rastë zdanore dhe ka bërë këtë emër të gjinisë maskullore. Në rastin zdanore, prandaj këtu do të ishte zu dem aqës dhe është shkrirë zu plus dem në zum. Por realisht nuk është në rregull të themi ne mund për të doktori, mund të shkojmë për të doktori, por duhet vije mysën, ne duhet të shkojmë për të doktori. Kjo është ideja. Fjali është smur, aq smur sa që duhet të shkojmë të doktori, ose për të doktori. Wir haben einen Termin halb fünf. Ne haben kemi einen Termin. Shikojmë pra termin, këtu do tjetë kundrinori, që ka marrë folja haben, kurse vije është kryefjala. Ne kemi një takim, einen Termin, një emëri në gjinisë maskullore, që konkretisht është në numër njerëz, në tajt në pasqyruar, dhe kjo është njëjeti einen halb fünf. Sërish pra shikojmë ka ardhur para fjala me oraret kohore, pra oraret që përbëjnë njësi të kohës, si kurse rasi fjallë halb fünf, do të vi gjithmonë qoftë kur vinë të tipit si kurse këtu për shembull të shkruar me numër, por edhe kur vinë të shkruar me fjallë, është e njëta halb fünf, mund të shkruaj edhe me një format numerik. Andaj nuk ka rëndësi se si është shkruar, rëndësi ka se bëhet fjalë për një orar konkret në kohë. Si kohore, pra do të vi para fjala unë. Dhe vjo në tutje, ish feshtehe, unë kuptoj, mund për këtër kemi thënë kur veprimi bëhet ndërkohë që flasim edhe unë po kuptoj. Unë për këtër edhe të kuptoj, po të kuptoj. Mal zehen, gafa, mal zehen të të thotë të shohim, pa të shohim njëherë, rafa. Du hast, pra të shohim që mund bëjmë në lidhje me këtë çështje. Du hast, dhe këtu kemi këto mundësi. Morgen, apo morgens. Realisht këtu, morgens është gjithmonë, pra është ndaj folje. Morgens do të thotë mëngjeseve. Kurse këtu realisht nuk nënkuptohet mëngjeseve, por nënkuptohet nesër. Pra, nuk ka kuptim, pra shpet dinst nuk ka mëngjeseve. Shpet dinst është ndrimi i dytë, dhe ndrimi i dytë fillon pas ndrimit të parë, pra turni, themi ndryshe, turni ose ndrimi. Aktu me siguri bëhet fjallë për morgen nesër, du hast morgen shpet dinst. Nesër ti je në ndrimin e dytë, dhe më thënë, që fillon në pas paradites shpet dinst. Dhe këtu do të vendosim nach apo von. Realisht shikojmë von dhe bis vim bashk, von dhe bis, nga kjo orë deri në këtë orë, pra këtu do tjetë von. Kurse nëse do t'ishte vetëm nach, do t'ishte vetëm një orari vetëm, ndoshta do të ishte në rregull të thoni, por prapë edhe në këtë rast do të, nëse do të kishte ardhur vetëm një orë, më në rregull do të ishte të përdore bis për këtë rast. Prandaj nuk ka vend për nach këtu, por do të thuhet von. Von 17 Uhr, në kuptohet bis 22 Uhr. Shikojmë se çfarë ndodh, që kur sjellim domethënë dy oraret, nuk është nevoja që për orarin e parë të vendosim Uhr, por do të vendoset vetëm në fund Uhr për të bërë me dije që nuk kuptohet me këto shifra ora. Pra, thot Rafa, mal sehen Rafa,
Schau mir her, Raphael, du hast morgen Spätdienst, die Kennesser, dritte Düt, von 17 Uhr, Gaura, Essen wird, oder statt um den Fakt, Pes Pastite, bis 22 Uhr, Delin Horen wird, Pastite. Kannst du schon um 16 Uhr anfangen, praktisch mal welche, Protokommen zu Warte Horen? Du don't score sot një orë më herët, a mund të bëjmë diçka nesër të këtij formati, pra kannst du schon um 16 Uhr anfangen, mund të fillosh schon që um 16 Uhr në orën 14, 16 Uhr, ja, das geht, Rigja, Rafaelit, në orën 16, ja, das geht, po, kjo shkon, ose du të përkësejmë me kuptimin, kjo është në regull. Prima, danke, shkëlqyeshëm, danke, faleminderit, pra, ja këten në shefi, o jeci, dan, dhe këtu kemi, kanst, ose must. Tërë thot, këtu do tjetë realisht, must nuk është vëndi, duhet, por këtu do tjetë, pra nuk ka kuptim, të thuhet fjalia atëherë, i duhet të shkosh nesër herët, fryhe më herët. Dan must. Atëherë duhet të shkosh ti nesër më herët. Nuk është kjo në regull energikë. Por, mendojmë që këtu është trajta kanst, sepse nën kupton një mundësi, një leji. Dan kanst du morgen fryhe gehen energikë. Pra i këtë Enrikut për të vendosur le themi balanca me spuntorve, përse i përket qështjes punës, thot atëherë dan, tu në këtë ras dan, kemi thënë do thot atëherë, kallës tu morgen frye gjehen, Enrikë mund të shkosh nesër më herët Enrikë. Zupë, vielen dank, faleminderit, pra, zupa këtu do të thot shkëlqyeshëm, filen dank, shumë, faleminderit. Realisht u linë pyetja cili është ai që përkon leje, dhe Radel nuk pa që ai që përkon leje është Enrik, Enriku, përkon leje, dhe është bërë një koordinimi tillë që Rafaeli të vi një orë më herë, me qëllim që të ketë mundësi të largohet Enriku. Kjo është ai që kuptohet nga trajta e këti dialogu, pra kjo është pra qështja. Dhe do të kemi parasysh këtu, pra që do të bëjmë kujdes pra me këto të temi përdorime, konkretisht përdorimin e parafjalve, kanë të bëjmë me orën, unë, onë, bis, përdorimin e regull të kën dhe kënën dhe mysën. Pra, kënën kemi thënë në dy rolet kryesore, ose funksionet kryesore janë mundësia, aftësia. Mysëm është shtrëngimi, detyrimi, kur duhet bërë diçka. Dhe, po kështu, shikojmë këtu përdorimin e cu tun, duhet bëjmë kujdes, pra nuk, themi, nuk mund të themi fil tun, por duhet të themi fil, cu tun, shumë, për të bërë. Dhe shikojmë të dasë e gemnis, shpresojmë të ja kemi qëlluar, dhe më thëmë të kemi sjellur dhe përzgjedhur versionet e duhura në lidhje me këto alternativa, asë gjebnis po në rezulton që realisht kemi bërë zgjedhjet e sakta dhe të duhura. Kemi bërë kështu shikuesi ndërora në fundin e kësaj tajtese, fundin e saj shpresojmë të këtë qenë dobishme dhe ju përshëndesim, mirë u takoshim herën tjetër, bis zum nächsten Mal.